Shkuat së ndëruar mirë se erdhët në edicionin tonë qëndror të lajmëve. Në ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara e cila u shënua edhe në vendin tonë, vetveti u shtrohet pyetja për nivelin e marrëdhënieve Kosovë-SHBA. Ndërsa pushteti thotë se partneriteti me aleatin tonë më të madh nuk ka qenë asnjëherë më i fuqishëm, nga opozita vlerësojnë se raportet Kosovë-SHBA nuk janë aty ku duhet të jenë. Katër korriku, dita e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ditë rëndësishme edhe për Kosovën. Liria, pavarësia dhe shtetëndërtimi së cilës është i lidhur ngushtë me këtë aleat. Por si i gjen ky përvjetor marrëdhëniet Kosovë-SHBA? Qytetarët shprehin mendime të ndryshme. Një njeri i cili të ndihmon në punimin e një bashkë, ai e ka një pjesë të hisës aty, dhe po nuk e dëgjove, atëherë do të hish shumë në hak. Unë mendoj se pikrisht këtu qeveria do t'i hapë sytë ma shumë, sepse Amerikanët në asë një mënyrë nuk pretendojnë të punojnë ose të bëjnë diçka pas shpinës e Kosovës. Jesë bjetë, po marri që po bojnë të rohesto. Ska në ujë Amerike për ne, po na për Amerike. Hela janë të mire, edhe duhet të rohen, edhe nuk ka kërfar diskutime në këtë drejtën punë. Në periudhën e fundit, jo pak herë pati përplasje të SHBA-s me Kosovën për shkak të disa veprimeve të qeverisë së Kosovës, të cilat i konsideroi si të njanshme. Ambasadori i SHBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, në intervistë për Klan Kosova, tha se qeveria amerikane shqetësohet kur qeveria e Kosovës ndërmerr veprime të njanshme dhe nganjëherë ka edhe mospajtime. Qeveria amerikane ka dhënë disa deklarata se ne jemi të shqetësuar, kur qeveria e Kosovës gjithë të ndërmerë veprime të njanshme, në disa mënyra për ta vendosur sovranitetin aty ku Kosova ka sovranitet, por me gjithat në mënyra që besojmë do duhet të bëheshim për mes koordinimit me bashkësinë ndërkombëtare. Ish ambasadori i Kosovës në Britaninë e Madhe, Muhamet Hamiti, thotë se marrëdhëniet e Kosovës dhe SHBA-s kanë një histori më shumë se 30 vjeçare, por që aktualisht ato nuk janë ku duhet, si pasoj e qeverisë aktuale. Kemi një qeveri që jo gjithmonë ka punuar gusht me SHBA-t në këto vitet e fundit, jam i bindur që me një qeveri tjetër, Kosova do të kishte punët më mirë, edhe me SHBA-t, si për vete, si për demokracinë e Kosovës, si për pozicionin e Kosovës, pozicionin ndërkombëtar që është më i dobët sot se çka qenë para se të vinte kjo qeveri në detyrë. Edhe profesori i së drejtës ndërkombëtare, Afrim Hoti, thotë se niveli i marrëdhënieve Kosovë-SHBA ka shënuar rënje për shkak të mos komunikimit të duhur të autoriteteve të Kosovës me SHBA-t. Të paktën kuptimin politik dhe diplomatik ka shënuar rënje, dhe kjo është evidente për faktin që ka kohë që autoritetet tona nuk komunikojnë normalisht, madje si duket edhe dyert e komunikimit nuk e kanë komunikimin ose nuk e kanë rrjedhe normale çfarë kanë pasur deri më tani. Por partia në pushtet, Lëvizja Vetëvendosje, thotë se partneriteti me SHBA-n nuk ka qenë asnjëherë më i fuqishëm dhe se mospajtimet nuk e lëkundin bashkëpunimin. Raportet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë të mira. Kemi një partneritet të fortë, e sidomos tani kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke mbështetur ushtrinë e Republikës Kosovës që të forcohet siç ishte projekti i fundit blerjen e raketave antitank këto javelin. Mund mos pajtohemi me rekomandime tjera, mirë po asnjëherë bashkëpunimi nuk lëkundet. Një numër veprimesh të qeverisë aktuale të Kosovës ndikua në cilësinë e marrëdhënieve me SHBA-n, posaçërisht çështja e targave, dërgimi kryetareve të komunave në veri me pjesëtarë të policisë dhe në veçanti e fundit zbatimi një vendimi të Bankës Qendrore që heq nga qarkullimi dinarin serb. Me rastin e ditës së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe në shenjë mirënjohje e falënderimi për gjithatë që ka bërë SHBA-ja për popullin e Kosovës, Xhamia Betri Gamberi në Prishtinë ka ngritur sot flamurin amerikan. Hoxha i kësaj xhamie Labinot Maliqi duke shprehur mirënjohje të përzemërta ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Deklaroi se Amerika ka luajtur rol të rëndësishëm në çlirimin e Kosovës. Theksoi se miku, aleati dhe vëllau ynë i madh janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me 12 qershor ne shënuam 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës. Ndërsa sot, me 4 korrik, dua të shprej mirënjohjen tonë më të thellë ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke shënuar për vjetorin e 248 të pavarësisë së tyre.
Vend ky që e bëri të mundur çlirimin e vendit tonë 25 vite më parë. Miku, aleati dhe vëllau ynë i madh janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës festojnë sot ditën e pavarësisë. Katër korriku shënon 248 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Dita e pavarësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës festohet me parada madhështore, festime familjare dhe mbyllet me hedhjen e fishek zjarëve. Vazhdojmë me lajme të tjera. Shobaja kërkon nga qeveria që sa më shpejt ta dërgoj draft statutin e asociacionit në kushtetuese, ndërsa pushteti kurzon këtë me zbatimin e marrëveshjes së Brukselit nga Serbia. Opozita ndërkaq shprehet e shqetësuar për mundësinë e izolimit të vendit nga ndërkombëtarët. Vendosja e kushteve të kryeministrit Kurti për vazhdimin e bisedimeve me palën serbe vazhdon të ngjallë reagime ndër përfaqësues politik në vend dhe ata ndërkombëtar. Ambasadori i SBA-s Jeffrey Hovnier i ka kërkuar qeverisë së Kosovës të i kryej obligimet e saj për themelimin e asociacionit mbi një propozim evropian i cili sipas tij nuk ka kompetenca ekzekutive. Të jemi të qartë, ky nuk është non-paper, ky nuk është diçka që ne thjesht u adërzuam atyre rastësisht. Ne e dërzuam atë duke thënë se besojmë se drafti krijon një asociacion që i mbron të gjitha shqetësimet që i keni paraqitur ju, i cili nuk kërkon asnjë ndryshim në kushtetutën e Kosovës, i cili nuk ka autoritet ekzekutiv. Kjo i mjafton Kosovës për ta përmbushur detyrimin e saj për themelimin e asociacionit përmes këtij drafti. Qeveria kishte refuzuar draft statutin e asociacionit të hartuar nga euroamerikanët, duke e quajtur shkrim gazetash dhe letrash pa adresë. Përveç tri kushteve të fundit, kryeministri Albin Kurti në fillim të vitit që lan pas kishte paraqitur edhe 6 kushte të tjera për themelimin e asociacionit, ndërto Kurti kërkonte që asociacioni të jetë pjesë e marrëveshjes finale dhe të zbatohej pas njohjes reciproke. Por muaj më vonë, në Ohër, Kurti dhe Vučić ishin pajtuar për zbatimin e aneksit të marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, ku në pikën e 7 parashihej vetë menaxhimi. Deputeti i vetëvendosjes Driton Hyseni tha se as ndërkombëtarët, por as Serbia nuk duhet të kërkojë vetëm themelimin e asociacionit. Do të thoja jo racionale që ne të ndërmarrim hapa drejtim të përmbushjes disa prej pikave të marrëveshjes, përderisa kemi anën tjetër Serbinë, e cila në mënyrë të drejtë për drejtë e atakon marrëveshjen, edhe në mënyrë të drejtë për drejtë synon që të ketë një ndikim ilegal në Kosovë, por edhe sfidon institucionet e Republikës së Kosovës me tendencën për të influencuar në veri të Kosovës në strukturat paralele atje. Partitë opozitare shprehin shqetësim se qeveria po e rënon të ardhmen evropiane të Kosovës me ndryshimet e qëndrimeve në raport me dialogun dhe asociacionin. Deputetja e PDK-s Blerta Deliu tha se kryeministri Kurti kishte vendosur kushte edhe në të kaluarën, të cilave nuk i është përmbajtur. Kjo nuk është hera e parë që kryeministri i Republikës së Kosovës vendos kushte në raport me dialogun Kosovë-Serbi dhe në raport me përmbushjen e kriterieve nga Serbia. Atëherë shohim që përveç status quo-s dhe përveç prolongimit të këtij procesi, i cili në radhë të parë do ta godasë edhe procesin integrues të Republikës së Kosovës, do ta zvarrojë startmen tonë dhe perspektivën tonë evropiane. Ndërsa deputetja e LDK-s Rezarta Krasniqi i ka kërkuar qeverisë të respektojë pikat e marrëveshjes që kishte pranuar në Bruksel dhe Ohër, ku bën pjesë edhe asociacioni, për para se t'i vendos kushte SBA-s dhe BE-s. Dhe sa për kushtet e kryeministrit Kurti, ju e dini që ndryshe të në kuvend, ndryshe ka thonë Bruksel, ndryshe ka në ambasadura, pa të janë të ndryshëna, se ka atë problem, se të me tira kushte ka në tjera parime ka në pushtet, kredi ka ndru dhe tjera kushte ka e përpara dikur, tash pishtën dhe asë njënë nuk pja realizën kërkush, për arsye se kryeministri Kurti ka marrë për obligim marrëveshjen e Ohrit ku është asociacionin. Deputetja e AK-s Time Kadriaj është me ashpër në kritikat e saj ndaj qeverisë. Shqetësimi më i madh i saj është se Kurti nuk ka parime si kryeministër. Zotë Kurti, kemi thonë dhe tash na ka vërtetuar se është një mashtrues i madh, sepse me mashtrime ka në pushtet, me premtimet e tij që s'do dialogoj, që ai se ka respektuar kushtetutën e Republikës së Kosovës, si ka njoftimin në Kosovës, si ka njoft flamurin në Kosovës, që ka thonë do dialogoj me serbet lokal, që do t'i zhbëj gjitha marrëveshjen, ndërsa pa parime ka filluar me shku në dialog. Bashkimi Evropian ka paralajmëruar pasoja për Kosovën dhe Serbinë nëse nuk zbatohen të gjitha pikat e marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve.
Ministri i Punëve të Mbrendshme i Serbisë bëri të ditur se policia serbe ka arrestuar një të dyshuar për krime lufte në Kosovë në vitin 1999. I arrestuari me inicialet FPK është i katërt i brend aktivitit, ndërsa familjarët të arrestuarve të tjerë thonë se shteti serb nuk po i lejon që të komunikojnë me të afërmit e tyre. Autoritetet serbe njoftuan të mërkurën për arrestimin e një të dyshuari për krime lufte ndaj forcave të ushtrisë serbe gjatë vitit 1999 në betejën e Koshorës, por nuk dha më shumë detaje përveç inicialeve dhe moshës së të arrestuarit. Pas këtij arrestimi nuk pati asnjë reagim të përfaqësuesve të institucioneve të Kosovës, përveç sekretarit të zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Serbi, Fatmir Hajolli. Të vetmi që kanë bërë krime në Kosovë, Koshare, ku forcat militare dhe paramilitare pësuan fiasko, janë forcat serbe, dhe nëse dikush duhet ndjekur për krime lufte në Kosovë dhe Koshare, ai do duhet të jetë pjesëtari atyre forcave. Aktualisht në burzët e Serbisë po mbahen 5 shtetas të Kosovës nën akuzat për krime lufte. Në mesin e tyre është edhe Tefik Mustafa, i cili u arrestua në fillim të muajit qershor në pik kalimin kufitar me Serbinë, Merdare. Djali i tij Çamil Mustafa mohon që babai i tij të ketë qenë pjesëtar i UÇK-s. Ai tha se janë bërë më shumë se një muaj që nuk din asgjë për gjendjen e tij. Po është vërtet prej datës 1 qershor deri me sa do thotë. Po bëhen një muaj e 4 ditë, 34 ditë, që baba jonë është arrestu, po është arrestu e njërë jo drejtë, nuk ka të bëj fare akuza për çka akuzohet, nuk im pas kontakte me të fare, edhe nuk jem edhe sotet me tutje, do dhëtë nuk në lejohet me kontaktu me babën tonë, vetëm për mes avokatit. Po avokatja për lejohet me kontaktu me të? Prej datës 21 dhe me datës 28, nuk kanë leju me kontaktu, as me vizitu, as avokati, as zyrja ndërlidhëse, as zyrja dhe të ambasada italiane, nuk e kanë vizitu e. Cila është arsyeja nuk e di, nuk kanë leju dhe të me vizitu, në paraborgema i gjindet për momentin. Javën e kaluar, Ministri e Drejtësisë Albulena Haxhiu për mes një letre drejtuar autoriteteve serbe ka kërkuar transferimin e shtetasve të Kosovës që përmban të paraburgosur në Serbi. Njës të fushës thonë se letra Haxhiut nuk prodhon asnjë efekt juridik. Avokati Arbër Jashari thot se institucionet e Kosovës duhet të rrisin presionin në drejtim të bashkësisë ndërkombëtare që të ndikoj tek autoritetet serbe për ndaljen e fushatës së arrestimeve ndaj shtetasve të Kosovës. Vetëm kjo është një mjet ndurtuna cilin mund të shfrytëzojmë presion shtetit serb për mes faktorit ndërkombëtar, në emën të drejtave dhe lirive themelore të njeriu të cilat janë të garantuara dhe që duhet mbrohen gjithmonë në botë. Unë pajtohna me familjarët, edhe pse nuk e di që përmban lënda ose dosja tyne në Serbi, personat të arrestuar në Serbi dhe organizatat të dalë nga lufta, që ata edhe mund t'jenë viktima të... Në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë ekziston Departamenti i Policisë së Shërbimit për zbulimin e krimeve të luftës, të cilët po arrestojnë shtetasit e Kosovës nën akuza për krime lufte. Partitë opozitare janë përplasur në komisionin hetimor lidhur me nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punës të anëtarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të ministrisë së jashtme dhe diasporës. Deputet të lëvizjes vetëvendosje deklaruan se kanë bërë reform të thellë në këtë ministri nga viti 2019. Për këtë kanë reaguar deputetët e opozitës, cilët thanë se MPJD nuk po ofron dokumentacionet e kërkuara, ani pse disa herë kanë kërkuar materialet e nevojshme për hetim. Tre ekspertët e angazhuar në këtë hetim prezantuan listën e personave që do të dëshmojnë. Deputetja e PDK-s Arjona Musliu Shoshi u pajtua me listën e prezantuar, por theksoi se Ministria e Jashtme ende nuk i ka dorëzuar të gjitha dokumentet e kërkuara nga Komisioni. Lista e dëshmitarëve për fillim është okay, mirë, po duhet patjetër që të ketë dëshmitarë të tjerë, por kemi ngjecje në dorëzimin e dokumenteve nga Ministria e Punëve të Jashtme. Ka edhe shumë shumë dokumente që ne kemi kërkuar, prandaj përderisa nuk kemi të gjitha dokumentet nga kjo ministri, vlerësoj që kemi
edhe vështirësi që të caktojmë listën finale të ekspertëve. Kryetarja e këtij komisioni, Time Kadriaj, tha se dyherë ka dërguar kërkesa në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës që të sjellin dokumentet e kërkuara. Ta këtë listën për dëshmitore kam bërë vetëm bazë materialeve që i kemi prezent. Unë për sqarim, për imi lidhe se fundet që i kemi mbajt dy herë, i kom kërku manushet me i dërgu Ministrisë e Punëve të Jashtme i mele dy herë, me u kompletu materialin në mënyrë që edhe ne dhe ekspertët me mujt me kompletu dosjen dhe me kompletu listën e dëshmitarve që dojmë me e thirë. Lidhur me zvaritjen e ligjit për shërbimin e jashtëm u zhvillua një polemike ashpër ndërmjet deputeteve të PDK-s, Lëvizjes, Vetëvendosje dhe AAK-s. Mos abuzo, prej më ledhe se ti je abuzuse. Je abuzuse, ti fitore gjeth je abuzuse, edhe donë me e qitë prej teme, prej kontekstit gjithë shka. Prej më ledhe së fundit dhe sot, dy kërkesa ju kanë drejtuar, ju kanë drejtuar. Sigur, sigur, ta kuptesha do me thonë abuzim. Ja, ju, se ju t'i dhjën gjithë shka. Qeverit e juja kanë abuzu me pushtetin, kanë abuzu me para publike. Jo dhe kushtetutën jeni t'u shke. Abuzim për abuzim keni bo, jo, jo. Edhe kushtetutën jeni t'u shke. Jo keni shkel kushtetutën, ministrat e tu e kanë shkel kushtetutën rash. Na nëse dojna me vlerësu se si është bërë diplomacia dhe si është punu, nuk mundim me dy persona tillë si ju, që nuk e kuptojnë procesin. Pas kësaj përplasje, deputetët e pushtetit, Jeta Statovci dhe Fitore Pacolli u larguan nga komisioni. Vetëvendosje dhe PDK e lëshuan seancën e jashtëzakonshme të Kuvendit Komunal të Prishtinës në shenjë kundërshtimit një plani zhvillimor 2023-2032 të prezantuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe grupi i asambleistëve të partive të tjera. Plani u cilësua si rëndësishëm nga propozuesit e ti, por partit opozitare e akuzuan për parimramën për shkeljet ligjore dhe procedurale prezantimin e planit. Py fundin ndërkashta se të dy partit në opozite bojkotuan seancën në dëm të qytetarë. Seanca e jashtëzakonshme e thirrur nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe grupet e tjera përfaqësuese në Kuvendin Komunal të Prishtinës përfundoi pas pak më shumë se 30 minutash, me që dy partit në opozit, Lëvizja Vetëvendosje dhe Partia Demokratike, demonstrativisht lëshuan salën. Të dyja grupet e asambleistëve në Kuvend shprehen kundërshtimin e tyre me një plan zhvillimor komunal që përfshin një harë kohor prej afro 8 vjetësh duke e akuzuar partinë pushtet dhe vetë kryetarin për parim rama për shkelje ligjore. Planin zhvillimor komunal që u provua të paraqitet për diskutim publik, fillimisht e prezantoi njëra nga asambleistët e LDK-s, Jeta Rafuna Hasani, duke e vlerësuar atë si një plan shumë dimensional që jep, si shtha, kahje zhvillimit të kryeqytetit për 8 vitet e ardhshme. Ky dokument është një rëndësie të veçantë, sepse përfshin sektorët e zhvillimit që ndikojnë drejt për drejt në jetën e qytetarëve të Prishtinës. Ky dokument, të cilin e ka prezentuar edhe më herët drejtori i planifikimit, përfshin fushat zhvillimore në strukturën e banimit, në çështjet e mjedisit, të zhvillimit ekonomik, të infrastrukturës, trashëgimisë kulturore, natyrore dhe turistike. Lutjes dhe ftesës e asambleistës së LDK-s për ta votuar planin për diskutim publik, ju kundërpërgjigjen asambleistët e LVV-s dhe të PDK-s, të cilin e cilësuan si të dëmshëm dhe të paligjshëm. Gëzim Sveçla nga Lëvizja Vetëvendosje e përsëriti se plani zhvillimor është i mangët dhe nuk i ka adresuar gjetjet e Ministrisë së Mjedisit që ka kërkuar të përmirësohen. Ai akuzoi partinë pushtet dhe kryetarin Rama për palishmërinë, siç tha, të instaluar në komunë. Ky ekzekutiv, ky kryetar, po e teston ligjshmërinë dhe kushtetueshmërinë e Republikën e Kosovës. Asnjë komunë, as ato komunat të cilat qeverisen nga minoriteti, as ato komunat që më herët janë qeverisur nga minoriteti sërb në veri, nuk e kanë testuar kaq shumë dhe kaq thellë kushtetueshmërinë e Republikës së Kosovës. Por e drejt për drejt në kritikat ndaj planit të prezantuar ishte Partia Demokratike, që deri para pak muajsh ishte në koalicion me Lidhjen Demokratike në komunën e Prishtinës. Lotrim Ratkoceri nga Partia Demokratike tha se dokumenti ka devijime dhe shkelje edhe procedurale edhe ligjore. Kur përparim Roma, po dën ta bëj një plan për interesa dhe të kthehet prej atje ka ka ardhë, në Londër, po obligimet e ti, personale, biznesore, është shumë interesuar që të realizoj
pavarësisht mënyrës edhe formës që e ka zgjedhur të bëj ato. Ne si grup nuk do të vazhdojmë tutje të qëndrojmë në një seancë kur propozohen dokumente të paligjshme të grupeve politike që edhe fjalimet ja ushuajnë të tjerë që t'i arsytojnë, se nuk e din asë shka po vëtojnë. Të dyja grupet e asambleistëve në Prishtinë lëshuan salën dhe rjedhimisht të blokuan punimet e seancës së jashtëzakonshme, si dhe votimin për planin zhvillimor. Pako pas përfundimit të seancës, kryetari Prishtinës Përparim Rama në një postim të tij në rrjetin social Facebook shkroi se LVV dhe PDK u bën bashkë për të blokuar vënien në diskutim publik të planit zhvillimor. Ky bojkot nga vetëvendosje dhe nga PDK-ja është në dëm të qytetarëve të Prishtinës, sepse u pamundson të drejtën e tyre ligjore dhe kushtetuese për kontribut në këtë dokument të rëndësishëm. Një punëtor ndërtimtar ka humbur jetën pasi ra nga objekti ku po punonte. Nën pranga u vun pronari i firmës ndërtimore dhe pronari i vendpunishtës. E mërkura ishte dite e fundit e punës për Nasser Abdullahu nga fshati Rufc i Lipjanit. A i ra nga një lartësi e madhe objektit ku po punonte si ndërtimtar dhe pak orë më vonë. Si pasoj e plagëve të rënda, ndëroj jetë në ÇKUK. Policia Kosovës bëri të ditur se pronari i firmës ndërtimore dhe pronari në vend punishtën në Lipjan, tashmë ndodhëm prapa grilave. Ndërsa trupi i pajeti viktimës është dërguar për obduksion. Një mashkull kosovar ka ndruar jetë në ÇKUK derisa po trajtohej si pasojë e lëndimeve pasi ishte rrëzuar nga një objekt ku punonte. Dy të dyshuar, pronari firmës ndërtimore dhe pronari pronës, janë arrestuar dhe me urdhër të prokurorit janë dërguar në mbajtje, kurse trupi i pajet është dërguar në obduksion. Rasti është në hetime. Kryeinspektori i punës Sekura Nikçi tha se ky është rasti i parë i vdekjes si pasojë aksidentit në vendin e punës për këtë vit. Krahasuar me vitet e kaluara, vrehet dukshëm vendisimi kompanive si dhe punëtorëve në sektorin e ndërtimtarisë. Kjo për faktin se kemi rritur numrin e fushatave vendisuese, kemi dyfishuar numrin e inspektorëve të punës të rinje dhe kemi trefishuar numrin e inspektimeve për gjatë vitit 2023 e këtej. Të gjitha këto kanë rezultuar që në periudhën janar-qershor 2024 nuk kemi pasur asnjë vdekje në vendin e punës si pasojë e kushteve të punës. Por të dhënat të tjera për rastet e vdekjes në vendin e punës prezantuan në sindikatën e sektorit privat. Sipas kësaj sindikate, inspektorati i punës numëron vetëm raste që ndodhin në vend ngjarje. Kryetari i kësaj sindikate Jusuf Azemi vlerëson se rasti i Sëmërkurës e çon në 6 numrin e viktimave në vendin e punës. Se bëjmë një krahasim, deri në fund të muajit qershor të vitit kaluam, kemi pasur 14 raste të vdekjeve të punëtorëve në vendet e tyre të punës, për deri sa në këtë vit, ne themi që edhe vetëm një punëtor nëse humb jetën për neve shumë, por me gjithatë, dhe më thonë tani në vitin 2024, deri në fund të qershorit të këti viti kemi 5 raste të vdekje në vendet e tyre të punës. Shkaktari kryesor i rasteve me fatalitet në vendin e punës konsiderohet të jetë mungesa e masave të nevojshme të sigurisë. Njohësi i fushës së sigurisë dhe shëndetit në punë Naim Bajraktari bëri vërejtje për ngjecjen e inspektimeve në teren. Kjo ndodh pikërisht për mos edukimin e punëtorëve, mos trajnimin e punëtorëve, pikërisht pa për përdorim pajisjeve, pastaj edhe për mbrojtjen në punë, për sigurinë e shtetit në punë të punëtorëve. Vetësimi është shumë i ulët. Inspektorati duhet të vazhdimisht të kontrollojë dhe të marrë masat e duhura. Jo si përparësisht, jo të bëjë seleksionimin e kompanive. Ligji për kushtet e sigurisë në punë ende nuk zbatohet nga një pjesë e madhe e ndërmarrjeve private, sidomos e atyre ndërtimore ku rastet me fatalitet janë shumë të shpeshta, ndërsa dënimet konsiderohen jo adekuate për rastet e fatalitetit në punë. Në Shqipëri ka dështuar reforma zgjedhore. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk arritën kompromisin për koalicionet dhe votën e diasporës.
Partia Socialiste vendosi të negocioj për këtë reform me grupin e drejtuar nga Lulzim Pasha. Këto bisedime dështuan e për dy vite komisioni nuk prodhoi asgjë. Në marsin e këtij viti Partia Socialiste ul në tryezën e bisedimeve me Demokratët e drejtuar nga Sali Berisha. Por edhe këto negociata dështuan e tashmë duket e qartë se reforma elektorale nuk do të ketë. Ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim në edicionet e radhës.